U pyesin diaspora në internet e kjo ka të bëj, ky debat ka të bëj me diasporën. Pse nuk po zbatohen marrveshja për diploma edhe pse s'po muj me ateru me aeroplan Beograd, po thoj nëse kishin këtë marr vesh me Beogradin. Diaspora po knaqet që ja u kemi shkurtu rrugën për Kosovë 300 deri 400 përgjizin... euro janë tu i kursy sepse lëvizjen e lirë kemi siguru. Mund të e si përgjigjen i pyetjes? Çka ju duhet me atë rubrën Beograd? A ban me i pyet edhe unë këtë diasporën ton? Po, tu pas po ju jeni këtu për... Faleminderit për pyetje. Faleminderit për pyetje. A mundeni të lutem